Kënë njës mi se atë në një vëtë të rej, onë jam coja dhe sot njës e në akti me një lojës mati nuk e kom lua dhe nuk kom po vitë e ko këgja një këtë gotë, sot njës e në të lukë këto 5 real mode edhe që shini ka eshin një tash face kemi në kina me dritë të për nice, të për të ma dritë të tyre në shpesesi, kine me po ma mjë djemë, e këmë ka puqen për shkak asuja se flekt i kam si në gjungëll, okej, okay. Për ma si një ka eshin një valonin, asuja është pse se këna lo dritë e vend për kom posë valonin, tani që i ka puqen, ka qket kanë nejse ka qket ha edhe e kena lo ven ku kohën dhe me thonë valone edhe ta shatë du në me bo dhem këtë vidi një ka ishin një kena dy kire e kena një BMW 7 që modeli në fundit edhe kena një Mercedes sti modeli nuk pia di se nuk i ka shkru ato ku e kon vish XXX di shka shkru i ke kështu që XXX ke e për mu në BMW një njës tani e mu kom këtë mirëcën ke i qatë du në me bo njës jam t'ilu me gjithë me gjithë të kësa një koqet edhe shto t'i më kiret qëto e kumë prish këtë kiren personal tina okej okay. Jena t'ilu në Redux dhe me thonë mu që se lijen këto 500 mu duke si një të role edhe qatë me thonë njës shpresej se kom ju pëlqy kja video që pëlqen më të shba një like, share dhe se kom i tepë një minimin ju a ju ka pëlqy këto 500 se qëllë kepi dhe ju ka pëlqy ke përshku përshkej me ndërrej si një përdu me bo tjoning të këshima muna me boni e tjoning këtë kërë e bënda një special qatë kopja në gjesëm ke e kina Pepsi, jini ka shini dukun edhe Coca-Cola del me për me këshu hëll hëll del, del edhe Coca-Cola okej okay. Dhe pak panorom nalt më tho, është të dhejës e a i dhejës, për ta i ka dhejës jes i ka dhejës okej që më që më në mingjit kështu e kësë të më thopi kjetë nuk kjetë në sen më kështu e spoiler kse hajde një unë ka për fundit përëm të bo në kësë së përdu kënë një unë ka të që halo e nësi të zi në shtë atjeme kështu apo kjetë në zi kajpet black haj e kështu mull pak dobro fejlën së pjantaj mëse këj ka gjomë të zi edhe këj mon njës nuk ka dishka se bëhet shumë tuning është dishka pej kirëf të thjesht ato më thok kështu tuning edhe pësa është një ka te për bish oke të këtë mena se këna po hejsh pët që e mena njës që kjo është se pëshini e kena me digital ose të më hojnë gëshën e ko digital këtë shpicit i kena në valan o të i përdoj së të do klima panorom edhe për mas të kare i gatë për 2 vejt ok nash të dem nash 3 vejt i pun për mas edhe pëse është i prapon këm me 2 tash në shumit se e kanë ato durës dhe me thot direkt nuk unë ishmi a palu te për i fut i zik po të ka te për ta iskene ok pa e co bu po tam probleme njës hajde njëko, majde hajde hajde shimjet koma mos e zhak një rejen he që ti nga njës më stavu pëm më stavu pëm ku ok, për pavin a bëm vejn një zonë në këse speed speedometer nuk kam që që hajde një zonë, a e bojnë anot e bojnë anot një zonë të zonë me gjysën e seneve kam me oj kam me të stirë shkak se nuk mu ja baj kejt kontrolën me dhe me thonë me gjistek në ta që i kena këto në tastje gjysen në është të opshtjela qëtë një në keshën e ako këtë vinë e fot këtë driten këtë lejden me në i ka lejtë dritat më të fot o dhe të 50 në mikro në fesë fesë njës di në këto 50 shumë pak unë pëlqenë mi vëzit në fesë fesë nuk e di pëse
ndërkët se nuk e qëtë bash qysh dohet më rana, edhe pse o ka e qëtë qëkshene, për dhe qysh kira edhe qëne tash nuk po duke të shumë, për duke të gjysa e valonit, edhe nuk asin fuzor e zën kote, ose në i loj tjetë, ose e qëtë valonin total, të nuk o ka e qëtë. Okej. Okay. Tepër e fuat, tepër të këtë me vjef, tepër. Qa dhe nga bajta përna me shi, pëlloj nga notën, në mëse po mlejka me gjistek me... Dishka më ndryshë, okej, okay, mja... Ose haj që dimen, jasë, o ka e që te për fatë, kështë, e ndrej po me në kejtë lujnës. Te për najzë atë jo dukë. E pëlloj nga me shi. Kene ka e shë një shiven. Ma e keqa ose në gëto nuk i dhejzim për saq. Mo përmi fshi gjoma që ajo është e keqa. Edhe hajt t'a bëjna ditën. Që nga lejen. Në po dit. Kene ka e shë një aste po të duk po ma nice. Po tasha dhe nga e bo një as dhe nga dhe nga më kjerën tjetër. Po ishë po du me në rejst një kohen. Kene ka e shë një shpo vizlën asfalte. Edhe po duhe më tash me cëdejsi njëz benzin, kështu që tash dhejsa të amaro ne shion pas pak njëz ku të amam mirëcen edhe shpesej se njoni për dëvë ose baki dëtë ju kanë pëlqy tash nuk pëdi që ju ka pëlqy BMW-a ma shumë e leni BMW-in hashtag BMW që ju ka pëlqy mirëca e leni me cëdejsin se ju ka pëlqy kështu që njëz tash shion pas pak edhe të amuro me cëdejsin ok njëz tash jina rëkthy e morë me cëdejsin është një Mercedes T për special njëzini ka shini qëtë e kam BMW-in që këshene dëti ku pak e rrugë qëtë. Edhe qa du më thonë njës ish bishke. Po ish puna se kesh pak mëne mu këthy kjeri. Po në ish përdu më këshu një hamrana i një ka shenë edhe këto e kena me digital monitorin e kena. Mo që këshu në radin digital edhe o ka e ba një gjumë tipë special. Okej. Okay. Njës vish kësha po qef që të ku pak me ndryshu me po kjerin ma patch. Ma ho mu duk ma mirë. Edhe që ta shë e bojna na këtë sen edhe i në ka shuhëm Jeepin e më hallë Mercedes. Nuk këti cilë modelon ja se edhe një modelin më një me shku në komend po është cilë modelo kon. Ok, përshkej me këshu ku është aja tuning. Për qëjnë a dhe këta me vo tuning që nga lijuin. Ok, drift. Me 6 trota drift njës dhja mi mirë më duke të kërë që mi zdhja më duke të mëj dala një pët. Një shpejt ku ka bëll. Nuk e të cega bëm jam hinjas. Nuk o ka këqit. Nuk o të këqit njas. Nuk këqit këtë shka. Të në ollit dritat. Një shpejt ku ka bëll. Nuk e cime ka për mu shty i kse. Faturation. Edhe me këqit jam pak zepi vegan. Okej. Okay. Këti qik. Okej, okay, mërëtëm të vene. Okej, okay, mërëna për lijan me hi. Kështë që shërgëvaci a vejza njës, dini ka eshene, kështëne? Shërgëvaci ka vejzë. Okej, okay, asë këtë nuk këtë shka ekstra për i... i kërët, kështë shka jërë drita për bëjna një unë ka pjallojna, që fanë gjë pjallojna? Hajt bovë, se bovë është baja GeForce. Oke, pjallojna të abillën e kajtër, se mi a bovë zis, po për 7 platë zi pjallojmë kjerën. Asë që është një se kena fot edhe Mercedesin, atë bëmën të abita, Mercedesin e kena qëtosh, e kena pos zi. Filmët së pjallojna, kështë që njëzë ata që s'kini lu këto 5, jam dollë filmët e reja, më një me shku mi i testu filmët. Oke, tash nuk më i testu këtë. O, oh, kene, okay, zini ka eshi një bishën. Ta është e këmë pohenet më të shpejt. Oke, okay, ta është përbojnë anot njëz. Përbojnë anotën. Oke, okay, njësë anot me vokëtë. A më drita pëse zëjzë, atë mëna në mi qitë keme... Këtë jadhejzë në shokovatë? Apo dëken? Këtë? Jo, njëz nuk janë të ju dëkë shokovatë, atë mëna në dëkë, që në përmas në ashtë ta dëken, pëtë? Pa, që përmas janë të jo duk.
Na shtolla për po, që e dritat mal njës për fatë kështë një. Nëse jam të ja dhe i zratin për adin kënë fakt. Ja ku më nëllë për i venet. Se unë për nga i ke njës shoma. Për i shpejt më kështë një. Kë. E kam kje në që prishe që ajo është probleme. Për i shpejt më të kë kështë një. Në të tash me cilën du po më shamu shtyve. Za këmë e gjashtë rrëtë atëm për kopët, këne? 180 në njësë. Original, daj. Me original të shku. Ska gollë, hajnë. Një qënë e talë e njësë. Me thome këtën se me në tolla në vetë original. Pak më njëmë. Hajtë këni. Këvejsë. Kanë qa me testu. Vërna ndesha, ja. Okej, te i për i fot njës, te i për të më pëlqy. Oshtë një kërë. Nesi kjo është gjep. Po pi kërë. Te i për najsë atë ju duke. Kjo për të këtë si kërë që tash. Se e ko mullë. Hajdem. Qënë mëna, qënë mëna. 200. 220. E vëndeshin. Okej, lame këmë bëha. Ok, drita të spodukën. Ok, njës, që kja ke vetja me këto 5 real mod, dhe me thonë reduxin atë lu, ata të cëtë nuk e din redux, është një ka dhëvallë një anë, ashtë ata shëse keni kuptu është se në alien këto 5 me lu, me thotë si një të reale. Qa do me thonë njës, shpesej se ju ka pëlqy video, nësë ju ka pëlqy njës, ba një share, zëzaj subscribe komente, që ju ka pëlqy drita jeni ka qimi të shëtë më zbo ftyre më shumë, edhe produkt në më nice. Edhe qa do me thonë, ba një share, zëpse komente, shienëve të tja njës, peace out.